السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيميني بيتي ثوت السلام عليكم هوج ديجا تبوس بر موس فالي نتري جمعة نيرا باس تيترس تبن چه دل نگا اسلامي سا چه نرم كيو داش ني حديث نجاشم پر اتو نوك پر منت فيالة كفر پر نگليجنس. بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. حديثة شين برمان بركتو ينسخت من حديث بيامبيري صلى الله عليه وسلم ثوت سكوشي لن تري جمع با أرسوية هج لد الله عز وجل يولوس عتي زمان الله عز وجل عتي يولوس عتي زمان. حديثي تيتر دوش بيامبيري صلى الله عليه وسلم ثوت أوسه do të ndalin nga mos falja, nga lënja e braktisë e gjumave, ose Allahu Azzel ka me avullu zemrat e juve, e pastaj keni më shënu nga minel gafilin, keni me shen nga neglijentet, ndë nga keni më shtu që jeni prej të shkujdesme. Këto dy hadithet pe jamberi, sallallahu alaihi wasallam, nuk përmenet fjala kufër, dhe me këto hadithe ka për qëllim kanë thonë dietarët ata të cilët thot nuk i kushtojnë rëndësi shumë xhumos. Herë falin, herë nuk e falin. Thot nuk brengosen për mos falin e xhumos. Thot atyre çështja më mënia, apo ata që kanë qef, që janë disponim ata. Thot nuk e kanë problem për të lënin e xhumos. Thot njerëzit e tillë, Allahu azhël ja volos zemrat. Apo shënon nga neglijentë. Çka ka thonë dietar, çka ka për qëllim me këto dy cilësi që përmend në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Thotë çka Allahu azza xel këtyre njerëzve jam shël dyrt e harrit. Jam shël dyrt e harrit, me të prej dyrve të para të harrit, cilat janë është ibadeti Allahut azza xel. Gjendja më e mirë ku robin të është kur e bën ibadet Allahut, kur e fal namazin, agjeron, lexim Kur'an, e përmend Allahun azza xel kështu më radh. Po çështja e dytë është çka? Se Allahu azza xel i shkru nga neglijentit, që do thët, se ka thonë djetarë të shkru në prej munafikëve. Prej munafikëve. Qysh, tamam qysh i ka zemrat e tyre në zemrat munafikëve. Sepse Allah o gjerë thotë në Kur'an për munafikat kongritë për namaz, qka, la jakumune illa kema jakumul kusala. Thotë në ngritë namaz, vese qysh ngritën të kush për tacat. Dembelat, adin mezor, o shenje muna fekle këtë kjo. Por kje shka krobit me pas kujdes për këtyre haditheve, sepse kjo gjendje, qështën të poshtë kjo gjendje. Rrezikosh, që me dalë për islamit krejt, me lënë namazin krejt, me bu kufër krejt, për kje shkro robit me pas kujdes, ka thonë për jamësëm të në hadit, ose kini mu ndalë nga braktisje e gjumave, mos falë xhumave, ose Allahu zel kam ja vulos zemrat edhe keni më shkruar prej neglijentëve, prej munafikave keni më shkruar. La yakumuna illa kama takumul qusala, nuk ngritën prej pa namaz vetë se çshon dembelat me zor me vështirësi. Për kish ka klubin pas kujdes nga mos falë namazin xhumos. Është gjë rrezikshme shumë për imanin e tina, për besimin e tina. Allahu azza jalla forcoft e tina, në fenë e tina. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.